Ndodhemi në urën e shëmbëdhromit. Në fakt ne kemi 2-3 vjet që kemi bërë gjithmonë kërkesat e pasueshme te Ministritë e Linjes, te Ministria e Mbrojtjes kryesisht për të marrë masë për të vendosur një urë provizore, duke qenë se kjo strukturë është dërtuar para 300 vjetësh dhe është e pamundur që ajo të suportojë sot gjithë peshën e kalimit, pasi kjo është një nye e cila është për turizmin funksionon në maksimum për pjesën e turizmit, duke qenë se aksesohet pjesa e sipërme e shëmbëdhromit të Voskopojës. Kalojnë vetëm autobuzat apo edhe mjetet të tonazheve më të rënda? Sepse janë bërë disa ndërtime në pjesën e sipërme, të cilat ato kanë sjellë materiale ndërtimi, të cilat kanë një tonazh më të madh se sa pjesa e udhëtarëve. E rëndësishme është që në fakt me restaurimin e urës ne kompletojmë një projekt më të madh të Voskopojës, siç janë të katër kishat tashmë të restauruara, përfshi edhe manastirin e Shëmbëdhromit, kështu që manastiri bashkë me urën, restaurimin e cilës e fillojmë tani, kompleton një itinerar të mirë. Është e domosdoshme që të avancojmë pastaj me ndërtimin, me projektin e ndërtimit të urës paralele që të shërbejë për mjetet e tjera dhe kjo të ndalohet në mënyrë të rrept kalimi i mjeteve të tonazhit të rënd. Edhe kemi bashkëpunuar si bashkë, në Voskopoj është zbatuar dhe është në fazat e fundit një projekt shumë i madh i ndërhyrjes me mbështetjen e qeverisë shqiptare dhe të Ministrisë të Kulturës, që konsiston në rekonstruksionin e gjitha rrugëve, shtrimin e gjitha rrugëve me kaldrën, rekonstruksionin e qendrës të fshatit, ndriçimin publik dhe restaurimi katër kishave. Ndërkohë që ura e re që do të ndërtohet është në fakt pjesë projekti tjetër e ndërtimit të rrugës që lidh Voskopojën me Shëmbëdhromin.